Ashuraja dhe Imam Huseini në pikpamjet e disa filozofëve, mendimtarve, udhëheqësve dhe politikanëve të botës. Washington Irving, historian i njohur amerikan, ka thënë: "Imam Huseini, paqja qoftë mbi të, e kishte më të lehtë të shpëtonte veten e tij duke i dorëzuar dëshirës së Jezidit, por misioni i udhëheqësit, i cili ishte shkak i shpërthimit të revolucioneve në Islam, nuk e lejonte atë të pranonte Jezidin për kalif. Përkundrazi, ai ofroi veten e tij për të bërë ballë të gjitha presioneve dhe tragjedive, për të shpëtuar Islamin nga kthetrat e Beni Umejes. Shpirti i Huseinit, paqja qoftë mbi të, qëndron gjithmonë kurse trupi i tij ra në rërën e nxehtë. O hero, o shembulli i trimërisë, o kalorës, o Husein."